Sekretari Amerikan I Shtetit Mike Pompeo tha sot se ka siguruar një informacion të rëndësishëm për presidentin lidhur me sulmin ndaj rafinerive të naftës në Arabinë Saudite. Kongresi shurton ankesën e një informatori që sipas njoftimeve përfshin presidentin Trump. Kryeministri izraelit Netanyahu I bën thirrje kundërshtarit të tij kryesor Benny Gantz që të formojnë një qeveri uniteti. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të ndiqni në Shqipëri, gjykata e krimeve të rënda pritet të jap sot 5 ditë vendimin në procesin kundër ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. Matthew Palmer, I dërguar I posaçëm I Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor, I tha Zërit Amerikës se administrata amerikane mbetet e angazhuar në Ballkan. Do ndiqni gjithashtu dhe rrëfimin e një gruaje nga Kosova, të kthyer pak kohë më parë nga lufta në Siri. Sekretari Amerikan I Shtetit Mike Pompeo tha sot se ka siguruar një informacion të rëndësishëm për presidentin lidhur me sulmin ndaj rafinerive të naftës në Arabinë Saudite. Por zoti Pompeo nuk dha asnjë detaj se cila do të jetë përgjigjja e Shteteve të Bashkuara. Komentet e zotit Pompeo, I cili ndodhet sot në Abu Dhabi, vijnë pas deklaratës ministrit të jashtëm iranian, I cili në një intervistë ekskluzive për rrjetin televiziv CNN nuk përjashtoi mundësinë e një përgjigje të fortë ushtarake të Teheranit në rast të një sulmi amerikan apo saudit, siç u shpreh. Përgjegjësinë për sulmet e javës së kaluar mbi objektet e naftës saudite e morën rebelët Houthi në Yemen, por zyrtarët amerikanë thonë se kanë prova se raketat erdhën nga Irani. Presidenti Trump tha të mërkurën se ai kishte urdhëruar departamentin e thesarit të rrisë ndjeshëm sanksionet ndaj Teheranit. Më parë ai bëri një kërcënim të maskuar për kundërpërgjigje me veprime ushtarake, por të mërkurën tha se nuk nxitohet për të sulmuar Iranin. There's plenty of time to do some dastardly things. Për të bërë gabime ke kosa të duash, është shumë e lehtë të fillosh, prandaj ne do të shohim se çdo të ndodh. Nëse duhet të bëjmë diçka, do ta bëjmë pa hezitim. To do something, we'll do it without hesitation. Presidenti Trump shoqëroi nga këshilltari I tij I ri I sigurisë kombëtare, Robert O'Brien, gjatë vizitës në Kaliforni. Çdo këshill që unë do t'i jap presidentit do të jetë konfidenciale, por ne po e vëzhgojmë nga afër gjendjen. Ministria e Mbrojtjes e Arabisë Saudite tregoi të mërkurën ato që I quan mbetje të raketave iraniane dhe droneve të përdorur në sulmet mbi objektet saudite të naftës. Regjimi iranian dhe trupat e Gardës Revolucionare Islamike po përpiqen të fshehin çdo provë nga komponentet dhe teknologjia. Ata gabohen, ne kemi shumë prova kundër tyre dhe do t'i dërgojmë ato në OKB dhe instanca të tjera bazuar në ligjet ndërkombëtare. Sekretari Amerikan I Shtetit Mike Pompeo takua me princin saudit Mohammed bin Salman në Riyadh. Ai e quajti shkatërrimin e objekteve të naftës Aramco një akt lufte nga Irani, pavarësisht nga drejtimi nga I cili u lëshuan raketat. Teherani ka mohuar çdo përfshirje. Një zëdhënës I grupit Houthi në Yemen tha se rebelët I kanë përmirësuar aftësitë ushtarake. Sot për herë të parë njoftojmë se kemi 10 objektiva në perimetrin tonë në Emiratet e Bashkuara Arabe, disa janë në Abu Dhabi, që mund të sulmohen në çdo moment. Udhëheqësit e lidhjes arabe paralajmëruan Iranin që të jap fund ndërhyrjes në Yemen. لقد ظهر واضحا خلال الفترة الماضية. Është bërë qartë gjatë periudhës së fundit se rebelët Houthi nuk I marrin vendimet vet, por marrin urdhra nga një vend tjetër. Ne ritheksojmë thirrjen që Irani të largojë duart nga Jemeni dhe të jap fund mbështetjes me para dhe armë për rebelët. Konflikti 4 vjeçar I Jemenit shihet kryesisht si një luftë mes Iranit dhe Arabisë Saudite. Komisioni I zbulimit I dhomës përfaqësuesve po zhvillon një seancë me dyert të mbyllura me inspektorin e përgjithshëm të komunitetit zbulimit Michael Atkinson. Ligjvënësit shpresojnë të mësojnë më shumë detaja rreth një ankese të një informatori të fshehtë që është bërë shkak për një betejë ligjore mes ligjvënësve dhe administratës Trump. Dëshmia e zotit Atkinson vjen pasi gazeta Washington Post njoftoi se ankesa përfshin komunikime mes presidentit Donald Trump dhe një udhëheqësit huaj dhe se bëhet fjala për një premtim, por zoti Trump e ka quajtur të gjithën një lajm të rrem. Sipas gazetës, shkrimi I saj bazohet tek të dhënat e ofruara nga 2 ish zyrtarë amerikanë që kanë dieni mbi çështjen, por që nuk është e qartë se për cilin udhëheqës huaj bëhet fjalë ose çfarë mund të ketë premtuar atij presidenti amerikan.
Nga ana e tij, presidenti Trump e quajti këtë një lajm të rrem, njoftimin se ai ka bërë një premtim një udhëheqësi të huaj që u bë shkak për ankesën e zyrtarit të zbulimit. Drejtori në detyrë i zbulimit kombëtar Joseph Maguire nuk ka pranuar deri më tani të u jap ligjvënësve detaje rreth ankesës. Një avokat i zyrës së zotit Maguire tha se pretendimet e bëra në ankesë nuk plotësojnë standardin e një shqetësimi urgjent, siç është shprehur ai. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu i bëri thirrje sot kundërshtarit të tij kryesor Benny Gantz që të formojnë së bashku një qeveri uniteti në kushtet kur zgjedhjet e përgjithshme nuk nxorën një fitues të qartë. Nëpërmjet një mesazhi filmik, zoti Netanyahu tha se shpresat e tij për krijimin e një qeverie të krahut të djathtë nuk janë të mundshme për shkak të rezultatit të zgjedhjeve. Ai bëri thirrje për bashkëpunim dhe i kërkoi zotit Gantz që të krijojnë sa më parë një qeveri uniteti me bazë të gjerë. Zoti Gantz i Partisë së Qendrës së Bardhë dhe Blu ka thënë se ai nuk do të bëjë pjesë e një qeverie uniteti, përsa kohë që zoti Netanyahu do të ishte në krye të Partisë Likud. Sipas një zëdhënësi, zoti Gantz pritet të bëjë të ditur qëndrimin e tij më vonë gjatë ditës së njëjtë. Asnjë nga partitë nuk arriti të fitojë 61 vendet e nevojshme për të siguruar shumicën në parlamentin për 120 antarësh. Partia Bardhë dhe Blu gëzon një avantazh prej 2 vendesh në raport me Partinë Likud. I dërguari i posaçëm i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor Matthew Palmer tha se tarifat e Kosovës për mallrat serbe po pengojnë rifillimin e bisedimeve mes Prishtinës dhe Beogradit. Në një intervistë me korrespondenten e Zërit të Amerikës në departamentin e shtetit Naik Ching, ai tha se shpresojnë që bisedimet mes dy vendeve të rifillojnë pas zgjedhjeve të 6 shtetorit. Zoti Palmer foli edhe për Shqipërinë dhe tha se Shtetet e Bashkuara do të dëshironin që bllokimi i tanishëm politik të zgjidhej. Fillimisht, ai u përgjigj pyetjes se cilat janë përparësitë në rolin e tij të ri si i dërguar i posaçëm dhe nëse ka një shtim të interesit dhe angazhimit amerikan ndaj Ballkanit. Vendimi i sekretarit të shtetit për të emëruar një përfaqësues të veçantë për Ballkanin Perëndimor tregon qartë dhe në mënyrë konkrete angazhimin ton për rajonin, angazhimin ton për të qenë partner për rajonin dhe ambicien ton për të ndihmuar rajonin të zhvendoset më pranë bashkësisë perëndimore të kombeve. Prandaj unë e shoh rolin tim si diçka që në fakt më mundson të ndihmoj vendet e Ballkanit Perëndimor të përmbushin aspiratat e tyre për integrim evropian dhe euroatlantik. Ne kemi shpresë se kjo fillon me Maqedoninë e Veriut dhe me Shqipërinë, duke u dhënë mundësinë për të hapur negociatat e antarësimit me Bashkimin Evropian. Ne gjithashtu dëshirojmë të shohim Serbinë dhe Kosovën të kthehen në tryezën e bisedimeve dhe të arrijnë një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve mes tyre. Për sa i përket Kosovës, zoti Palmer tha se në fillim duhet pritur derisa Kosova të zhvillojë zgjedhjet më 6 shtetor. Pastaj do të ketë një proces të formimit të qeverisë. Ne do ta bëjmë të qartë pritshmërinë tonë se qeveria e ardhshme e Kosovës do të jetë një qeveri pro dialogut, e gatshme të pezullojë tarifat, të cilat janë pengesë për rifillimin e procesit të dialogut, e gatshme të formojë një ekip negociator të fuqizuar, si dhe e gatshme të angazhohet me Serbinë në tryezën e bisedimeve, me seriozitetin e qëllimit për të arritur një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve. Shtetet e Bashkuara do të jenë me ta së bashku në çdo hap të këtij procesi, por Kosova duhet ta marrë kontrollin e fateve të veta. Ai tha se Shtetet e Bashkuara do të dëshironin të shihnin që qeveria e ardhshme e Kosovës të pranojë se përparësia e saj është një marrëveshje normalizimi me Serbinë dhe që pezullimi i tarifave është pjesë e kësaj. Ne kemi shpresë që Serbia do të përgjigjej pas kësaj me disa stimuj nga ana e saj dhe që kjo të përfshinte pezullimin e mundshëm të fushatës për bllokimin e njohjeve. Dhe me këtë si bazë, palët mund të kthehen në tryezën e bisedimeve në një atmosferë pozitive me vështrimin drejt arritjes së një marrëveshje. Ne duam një zgjidhje që të jetë në pronësi lokale, e qëndrueshme dhe pranueshme tek të dyja palët. Një zgjidhje të cilën Shtetet e Bashkuara dhe të tjerët në bashkësinë ndërkombëtare të mund ta mbështesin. Ne jemi partner për ta në këtë proces, por janë ata që duhet të jenë në timon. Për sa i përket Shqipërisë, zoti Palmer tha se Shtetet e Bashkuara do të dëshironin që bllokimi i tanishëm politik në Shqipëri të zgjidhej. We have a good close partnership with the current government of Albania as we had a good close partnership with
Ne kemi një partneritet të mirë të ngushtë me qeverinë aktuale të Shqipërisë, ashtu siç kemi patur një partneritet të mirë të ngushtë me qeverinë e mëparshme. Shtetet e Bashkuara nuk zgjedhin fitues dhe humbës në lojën politike, askund dhe veçanërisht në Ballkanin Perëndimor, ku jam duke u përpjekur të bëj punën time. Ne punojmë me qeveritë që dalin përmes zgjedhjeve demokratike. Ne I kuptojmë dëshirat e opozitës për të parë zbatimin e reformave dhe mbështesim qëllimin e reformave. OSBE-ja ka bërë rekomandime shumë specifike në lidhje me reformën zgjedhore në Shqipëri. Ne do të dëshironim të shihnim një dialog midis qeverisë dhe opozitës për këto reforma dhe kur kjo marrëveshje të arrihet, ne do të dëshironim që zgjedhjet e ardhshme të zhvillohen mbi këtë bazë. Ndërkohë është e rëndësishme që Shqipëria të krijojë një gjykatë kushtetuese. Por mbi të gjitha, populli I Shqipërisë mund të mbështetet tek miqësia dhe partneriteti me Shtetet e Bashkuara. Aleatët tanë, partnerët tanë janë Shqipëria dhe populli shqiptar. Politika është politikë, por marrëdhënia midis Shteteve të Bashkuara dhe Shqipërisë është e fortë dhe e qëndrueshme, tha diplomati amerikan. Për Maqedoninë e Veriut, zoti Palmer tha se Shtetet e Bashkuara kanë shumë shpresë që ajo të fillojë negociatat për anëtarësim pas mbledhjes së Këshillit Evropian më 16 tetor. Ne besojmë se qeveria e Maqedonisë së Veriut e ka dhënë provën madje shumë herë. Ne gjithashtu kemi shpresë se Maqedonia e Veriut do të ecë përpara në rrugën e NATO-s, dhe se mund të shohim që ajo të bëhet vendi 30 antar I NATO-s qysh në dhjetor, nëse gjërat ecin mirë, tha I dërguari I posaçëm amerikan për Ballkanin Perëndimor, Matthew Palmer. Macedonia in as the 30th member of NATO, ideally as early as December. Në Shqipëri, gjykata e krimeve të rënda pritet të japë sot pasdite vendimin në procesin kundër ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. Prokuroria kërkoi javën e shkuar dënimin prej 12 vitesh burg, duke akuzuar ish-ministrin për të paktën 3 vepra të rënda, trafikin narkotikëve, kryer në bashkëpunim në formën e grupit të strukturuar kriminal, pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal dhe kryerja e veprës në grup të strukturuar kriminal. Duke qenë se zoti Tahiri ka pranuar gjykim të shkurtuar, atëherë dënimi I kërkuar nga prokuroria reduktohet në 8 vite burgim. Si zoti Tahiri dhe avokati I tij kanë këmbgulur në pafajësi, duke u shprehur se prokuroria dështoi të ofronte një provë konkrete në mbështetje të akuzave të ngritura. Ish-ministri I Brendshëm u vënë në hetim nëntorin e vitit 2017 në ndyshimet se kishte lidhje me grupin e vëllezërve Habilaj, kushuritë të tij, të cilët ishin pjesë e një organizate italo-shqiptare e cila trafikonte marijuan nga Shqipëria drejt Italisë. Hetimet nisën pasi autoritetet italiane goditën këto organizat në Catania, ndërsa në përgjimet e kryera, emri I zotit Tahiri përmendej disa herë në bisedat mes trafikantëve. Prokuroria kërkoi me urgjencë arrestimin e zotit Tahiri, por shumica e majt refuzoi kërkesën, duke pretenduar se ajo nuk kishte paraqitur asnjë provë. Në maj të vitit kaluar, zoti Tahiri dha dorëheqjen nga mandati I deputetit. Menjëherë më pas, prokuroria kërkoi sërish arrestimin e tij. Zoti Tahiri kaloi një periudhë të shkurtër në arrest shtëpie, derisa më pas gjykata e apelit lejoi hetimin e tij në qendër të lirë, hetimi I cili u mbyll shkurtin e kaluar. Që nga fillimi I luftës në Siri, qindra shqiptar në Kosovë, në mesin e të cilëve gra e fëmijë kishin shkuar atje duke u bashkuar fillimisht grupeve opozitare që luftonin kundër qeverisë së presidentit sirian Bashar al-Assad dhe më pas edhe grupeve ekstremiste si Shteti Islamik. Pas rënies së këtij grupi në pranverën e këtij viti, autoritetet kthyen në Kosovë 110 veta, në mesin e të cilëve 32 gra. Në vazhdim juftojmë të ndiqni rrëfimin e njerëz prej grave të kthyer nga andej. Për arsye sigurie, zëri I Amerikës do të identifikojë atë me emrin Leonora, që nuk është emri I saj vërtet. Leonora, emri I vërtetit së cilës është I njohur për redaksin, vite më parë thotë se ishte pajtuar me të shoqin që ta linin Kosovën për të jetuar në një shtet tjetër. Por deri në çastet e fundit ajo thotë se nuk e kishte ditur se burri I saj po e dërgonte në Siri. No, I didn't agree because it was danger and it was a war place and I didn't agree, but it was complicated. He didn't clear me that we are going to Syria. Because actually from here we were going in another country. So I agree with him to go there last time, you know. Just after we went in Turkey, he decided to go there.
Me të arritur atje, Leonora mbetet bashkë me gratë të tjera të shqiptarëve që kishin shkuar nga Kosova për t'ju bashkuar luftës në Siri. Përgjatë asaj periudhe, thot se e takonte të shoqin vetëm gjatë vizitave të tij, ndërsa pas 2 vjetësh i shoqi ishte vrarë në luftë. After 2 years and a half, things started to change. Sometimes we didn't have a house, maybe 2, 3 or 4 families, we had to live together in one house, each one of a room. And the payment was going down and down and down. And at the end, last month, it was the worst, and it was horrible. We didn't have enough food because the BKK, they closed the borders. Leonora thot se jeta e saj ka qenë shumë e vështirë pas humbjes së të shoqit. When you think of that, do you believe that you were there with no reason, like suffering for no reason? I don't think so. You don't think so? There were a lot of women, actually. There are a lot of people. And all of them, they had their reason why they went there. Some of them, they went because they wanted to go in a country, in a place when they judge with Sharia law. They went with their pleasure. Some of them, they went because of their husbands. Some of them, they went because of better life, because they promised that they will give you a house, some money, maybe a car, and you will live a normal life, not a lux life, but a normal life. So they went because of this. Some of them, they went because they didn't go where they are going, and they just found themselves there. So there was a meaning, there was something. Leonora, nëne 4 fëmijëve, është pjesë e grupit prej 110 personave që autoritetet e Kosovës I kthyen në prill të këtij viti nga Siria. And we didn't have any hope because there were all the countries in this camp, the sisters from all the countries. And we were thinking if, for example, Germany or the England or the strong country, they are not going to take their people, how can Kosovo come and take us when they are weak country? So we didn't have any hope, never. We were thinking we are lost there and خلاص. And this day when they came and told us that Kosovo is asking for you, and it was like a new reborn. E kënaqur që është kthyer në shtëpi, ajo thot se ndjen paragjykimin që njerëzit kanë për të. Yeah, actually now we are under arrest. I'm not going a lot outside. About my family, I found myself there. They are very happy with me. I'm very happy there. Everything is okay. But I'm not going outside a lot. But sometimes when I go usually to the doctor, I see the reaction of people because I'm interested to see how do they react when they see us. It's normal that they look at us like, wow, what's this? It's very normal, I understand them. But the good thing is that they don't, till now, it didn't happen to say to me something. It's like, because now we are living in a time when everyone can do anything. He can show himself as he wants. So this is me, I just want everyone accept me like this. This is my love, this is my choice. Për shkak të paragjykimeve, siç thot ajo, Leonora nuk ka pranuar të flasë në gjuhën shqipe në intervistë. Because maybe I know the mentality of Kosovo, of Albanians. And maybe if I speak in English, I feel like I'm not this who I am. I'm someone else, like someone else is stuck in my place. Someone else is professor. Okay, me. So that's why I don't like Albania. Even I don't want to know who I am. So just Then this the reason why I accept to do this interview is just to tell people that we are normal people and we are not dangerous at all. Just accept us as we are, and just help others who are there still because they are really suffering. Leonora bën thirrje që të gjitha shtetet t'i kthejnë njerëzit e tyre nga Siria, me që sipas saj jeta atje vazhdon të jetë e tmerrshme. And but what I call for I just want that other countries, like Albania and like Macedonia and all the countries, but these which are our neighbors, to go to take their people, because they are really suffering.
okay, we have some problems now that we came here because we need to reintegrate now here. But we are going in steps, it's okay. But they are still there, and they are still suffering. They are still having a horrible life. Leonora bashkë me 31 gra të tjera që u kthye në Kosovë në muajin prill është nën hetime. Në fillim të këtij muaji, një gjykat në Prishtinë dënoi njërin prej tyre me 2 vjet e gjysmë heqje lirie me kusht për veprën penale, organizim dhe pjesëmarrje në grup terrorist. Por ajo nuk do të vuajë dënimin nëse brenda 3 vjetësh nuk përfshihet në ndonjë vepër penale. Edhe mëtej në zonat e konfliktit, sipas të dhënave që ka siguruar policia e Kosovës, janë 30 luftëtar, 49 gra dhe 8 fëmijë. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Kushtet e jetesës janë përmirësuar së tepërmi që nga viti 2000 edhe për banorët më të varfër të botës. Megjithatë, miliarda njerëz vazhdojnë të jenë të mbërthyer në pabarazi. Ky është vlerësimi i raportit të 3 vjetor të Fondacionit Bill and Melinda Gates për përparimin drejt objektivave të OKB-s për zhvillim të qëndrueshëm. Mr. Bill Gates, thank you so much for your... Themeluesi i kompanisë Microsoft dhe filantropi Bill Gates thotë se nuk po dalin me sukses përpjekjet e vendeve që janë zotuar të marrin masat e nevojshme për zhvillimin e qëndrueshëm. Really reminds us that as much progress as we're making. Me gjithë përparimin që po bëjmë, ende 10% e fëmijëve në shumë vende të botës vdesin përpara se të bëhen 5 vjeç. Në vendet më të pasura kjo bie në më pak se 1%. Pra fakti se diku në botë ky nivel është ende 10%, shpesh edhe 15%, është revoltues dhe duhet të na zgjojë të gjithëve që të bëjmë punë më të mirë. 63 vjeçari filantrop që themeloi kompaninë Microsoft u ul për të biseduar me Zërin e Amerikës në zyrat e fondacionit përpara se të qarkullohet raporti që përkon me fillimin e punimeve të Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Raporti i këtij viti përdor gjeografinë dhe gjininë si kriter për të ekzaminuar progresin, në veçanti për sa i përket shëndetësisë dhe arsimit. Raporti konstatoi një përqendrim gjithnjë në rritje të nivelit të lartë të vdekshmërisë dhe të nivelit të ulët të arsimit në rajonet Sahel të Afrikës si dhe në pjesë të Pakistanit, Afganistanit dhe Indisë së Veriut. Well, in fact, as countries get healthy, në fakt, kur përmirësohet shëndeti në këto vende, pra ndërsa ulet edhe niveli i vdekshmërisë së foshnjave, familjet zgjedhin vullnetarisht të bëjnë më pak fëmijë. Kur arsimohen gratë, më shumë familje zgjedhin të kenë më pak fëmijë. Ne vetëm sigurohemi që njerëzit të kenë qasjen e duhur për të marrë këto vendime vullnetare. On a voluntary basis access to these tools. Vajzat arsimohen përgjithsisht më pak se djemt. Në Afrikën nën-sahariane, vajzat përfitojnë mesatarisht 2 vite më pak arsim se djemt. And education in some ways is harder than health because in health if we add a new vaccine, arsimi është më i vështirë se sa shëndetësia, ku mund të fusësh për shembull një vaksinë të re për të parandaluar sëmundje të caktuara ngjitse. Por në arsim është e përditshme të trajnosh mësuesit, të sigurohesh që po bëjnë mirë punën e tyre, të sigurohesh që kanë fondet e duhura, të sigurohesh që përçohet mesazhi i duhur kulturor se po, vajzat duhet të gjenden aty dhe të kenë eksperiencë pozitive dhe të sigurt si pjesë të qenurit në shkollë. E dim se duhet të përmirësohemi nga pak çdo vit në mënyrë që arsimi të fuqizojë njerëzit. Monitorimi i progresit në këtë drejtim përputhet me angazhimet e Fondacionit Gates, ku përfshihet përmirësimi i shëndetit publik dhe nxitja e zhvillimit në vendet me të ardhurat të ulta. Fondacioni ka shpenzuar miliarda dollar që nga viti 2000. Thank you. Në Shtetet e Bashkuara, përçarjet politike në rritje sipas linjave etnike, së bashku me retorikën e ashpër të presidentit Donald Trump, po për të rinj debatin mbi atë se çfarë do të thotë të jesh amerikan. Premisa e ëndrrës amerikane se të gjithë emigrantët mund të asimilohen në shkrirjet e larmishme kulturore është komplikuar sot nga çështje që kanë të bëjnë me besnikërinë ndaj vendit, si dhe me problemet e ligjshmërisë apo racizmit. Kritiket e presidentit Trump thonë se retorika e tij ndaj muslimanëve dhe hispanikëve në Amerikë dhe politikat e tij kufizuese të imigracionit janë duke dëmtuar grupe të tëra etnike, duke i cilësuar ato si jo amerikane për të fituar avantazh politik. Në fund ne e dim se njerëzit po përdorin racizmin si një mënyrë për të fituar fuqi dhe burime për të privilegjuar disa në kurrizin e të tjerëve.
and burdens others. Mbështetësit e presidentit argumentojnë se është legjitime të ngresh shqetësime në lidhje me emigrantët pa dokumente që nuk mësojnë anglisht ose të kesh dyshime mbi besnikërinë e disa komuniteteve muslimane amerikane, pasi një numër i somalezo-amerikanëve nga Minnesota janë bashkuar me kryengritjen e grupit islamik Al-Shabaab në Somali. People have qualms about illegal immigrants. Unë mendoj se njerëzit kanë shqetësime për emigrantët e paligjshëm, gjë që është e kuptueshme, dhe njerëzit gjithashtu kanë disa shqetësime se institucionet tona të asimilimit nuk janë duke funksionuar ashtu si para një shekulli. Retorika e presidentit Trump, thon kritikët, ka shkaktuar tensione etnike, duke ju referuar imigrantëve meksikan pa dokumente si kriminal dhe përdhunues, duke denoncuar lojtarët afrikano-amerikan të futbollit që ulën në gjunjë gjatë himnit kombëtar si protestë ndaj brutalitetit të policisë, dhe duke vënë shenjën e barazimit mes besnikërisë ndaj vendit dhe mbështetjes për politikat e tij, presidenti i ka quajtur dy ligjvënëse muslimane të Amerikës jo besnike, pasi mbështesin një lëvizje bojkoti kundër aleatit të Amerikës, Izraelit, për pushtimin e territoreve palestineze. You don't have to support a president to be patriotic. Nuk e nevojë të mbështetësh një president për të qenë patriot dhe sigurisht që nuk e nevojë të mbështetësh një president për të qenë amerikan. Kjo thjesht nuk është pjesë e kushteve. That's just not part of the deal. Mbrojtësit e presidentit Trump hedhin poshtë akuzat për racizëm, duke thënë se ai përdor gjuhë të drejtë për të goditur kritikët dhe kundërshtarët politik. President Trump, I think, is an equal opportunity. Unë mendoj se presidenti Trump i fyen të gjithë në mënyrë të barabartë, kushdo që e zemron ose e kritikon atë, bëhet objekt i fyerjeve pavarësisht nga raca, feja, ngjyra apo origjina e tyre etnike. Creed, color, ethnic origin. Përçarjet në linja etnike dhe racore në Amerikë kanë filluar para se zoti Trump të bëhej president, por janë theksuar gjatë kohës së tij në shtëpinë e bardhë, një periudhë në të cilën Amerika po bëhet më e larmishme dhe politika e identitetit më e përhapur. Fermerët e vegjël në Gan po përdorin dronët për të vëzhguar të mbjellat në përpjekje për të rritur rendimentin dhe të ardhurat. Kooperativat e fermerëve po përqafojnë teknologjinë si një hap drejt rritjes së efikasitetit. Në sistemin e ujitjes së orizit në Kpong të Ganës, 28 vjeçari George Majidwe vëzhgon gjendjen ndërsa droni i tij bën fluturimin e parë të ditës për mbikëqyrjen e të mbjellave. Ky është një dron i posaçëm për bujqësinë. Ai përdoret për të parë nëse kulturat po dëmtohen nga insektet, nga sëmundjet ose nëse ka probleme me sistemin e ujitjes. George Majidwe ka lindur dhe është rritur në Shtetet e Bashkuara, por dashuria e tij për fshatrat afrikan dhe dronët e solli këtu, ku ai tani po udhëheq revolucionin digjital në bujqësinë afrikane. Ne zakonisht punojmë me kooperativat bujqësore që mund të kenë, le të themi, 300 fermerë të vegjël, të cilët bashkëpunojnë me njëri tjetrin. Përmes kooperativave ata janë në gjendje të përdorin shërbimet tona. Kompania e tij sponsorizohet nga Qendra Teknike për Bashkëpunim Bujqësor dhe Rural me Selin Holland në një përpjekje për të tërhequr më shumë të rinj afrikan në bujqësi. Organizata holandeze për llogaritë se përdorimi i teknologjisë moderne si dronët mund t'u sjellë fermerëve afrikan $2.6 miliard fitime shtesë çdo vit. E filluam këtë teknologji të telekomanduar 3 vjet më parë dhe tani kemi 41 organizata partnere, kryesisht ndërmarrje private në 21 vende. Megjithatë, jo të gjithë fermerët mund të përballojnë koston e përdorimit të dronëve për të vëzhguar të mbjellat. Do të na ndihmoj shumë, por problemi është se nëse nuk fiton para, atëherë nuk mund t'i përdorësh. Për shërbimet e tyre duhet të paguash përpara se ata të vinë në fermë. Në Orizore ka mbaruar mbikëqyrja dhe tani është koha për të spërkatur të mbjellat me pesticide me një dron tjetër. Brenda disa orësh, e gjithë ara do të spërkatet. Në të kaluarën, për ta bërë këtë punë në një sipërfaqe 1 hektarshe, duheshin një fermer dhe të paktën 5 punëtor për 5 ditë radhazi. Dronët janë vetëm një nga përparimet teknologjike që po analizojnë delegatët në një takim të nivelit të lartë në Akra, me shpresën se do të ndihmojë për të përmirësuar sigurinë ushqimore në Afrikë. Të nderuar teleshikues, ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Natën e mirë.